please, Ambassador. Thank you. Okay. Viens, Peter. Ja. Jemi shumë të lumtur të jemi këtu në Korçë. Après, je vais continuer en français. Voilà, nous avons marqué ensemble. Pour moi, c'était la première fois ici au cimetière militaire. La commémoration de la fin de la Première Guerre mondiale. Për mua është e parë që jam në Korçë, së bashku ne përkujtuam përfundimin e luftës së parë botërore. Je crois que c'est très important que nous fassions cette cérémonie ensemble, allemands et français. Unë mendoj që është shumë e rëndësishme që kjo ceremoni të bëhet së bashku mes gjermanëve dhe francezëve. Et c'est un signe très fort, je pense, pour le monde entier en fait. Soyons clairs. Dhe është një sinjal, besoj, jashtëzakonisht I fuqishëm për gjithë botën. Voilà, que nous avons su dépasser les inimitiés, les guerres, les mauvais souvenirs et que nous travaillons ensemble. Për të thënë që ne së bashku kemi ditur të kalojmë armiqësitë, luftrat, mendimet e këqija për njëri tjetrin dhe të punojmë së bashku. En effet, c'est un grand plaisir d'être de retour à Korça, comme toujours. Et c'est un grand honneur et plaisir de faire ça ensemble, d'être invité à cette cérémonie au cimetière français. Është një kënaqësi për mua që të kthehem në Korçë prapë dhe gjithashtu një kënaqësi shumë e madhe dhe nder të jemi pranishëm të isha ftuar në këtë ceremoni. Mais comme l'ambassadrice a dit, comme Elisabeth a dit, ceci reflète très bien l'état de notre amitié, de notre coopération et le fait qu'on ait bâti ensemble une Europe stable et paisible pendant les 70 dernières années. Si që tha dhe zëri ambasadore, kjo tregon shumë mirë situatën, gjendjen, marrëdhënien mes nesh, misin, bashkëpunimin që kemi ne, në sa të cilës ne arritëm të ndërtojmë një Europë në paqe dhe stabile, me stabilitet në 70 vitet e fundit. Et d'ailleurs, c'est une grande occasion de rendre hommage à la grande tradition française dans cette région. Ishte gjithashtu dhe rasti për të kujtuar traditat e lashta vjeta që ka Franca në këtë krajinë. Et moi, je voudrais souligner quelque chose. Là, vous avez deux personnes qui ont un certain âge, mais nous avions avec nous des jeunes du lycée. Isha gjithashtu të nënvizoj faktin që përveç neve që kemi një farë moshe, së bashku me ne janë bashkuar edhe të rinjtë e liceut. Ils ont déposé des fleurs sur les tombes d'un certain nombre de militaires, de soldats français qui sont tombés ici. Ato kanë vendosur lule në varret e disa ushtarët francezë të rënë në këtë vend. Je crois que c'est bien aussi que nous puissions transmettre cette mémoire à la jeunesse. Dhe mendoj që shumë e rëndësishme që ky kujtim, kjo memorie t'i përcillet edhe të rinjtë. Et le fait qu'ils voient ensemble l'ambassadeur d'Allemagne et l'ambassadrice de France, pour moi c'est aussi quelque chose qui est très bien. Dhe fakti që ato shohin së bashku ambasadorën e Francës dhe ambasadorën e Gjermanisë, për mua është diçka shumë e mirë. Zonja ambasadore, cili do të jetë qëndrimi juaj si vende anëtare të Bashkimit Evropian lidhur me Sali Berishën nëse ai merr drejtimin e Partisë Demokratike? Madame Sarris, comment quelle sera votre position en tant que membre de l'Union européenne, de l'Union, si vis-à-vis de Sali Berisha, si un jour il arrive à être élu à la tête du Parti démocratique? Moi, ce que je détermine actuellement, la principale question qui, moi, m'intéresse, c'est de pouvoir tenir la conférence intergouvernementale pour l'Albanie et la Macédoine du Nord. Et nous tenons beaucoup à ce que ça se passe sous présidence slovène, c'est-à-dire là, maintenant. Et nous espérons qu'après les élections bulgares, comme l'a dit Mark Rutte, le Premier ministre néerlandais hier à Tirana,
on puisse avancer sur cette question. Mais justement, comme la... Çështja apo pyetja e cila mua më shqetëson më tepër dhe kryesisht në këtë moment është mënyra që ne të arrijmë të organizojmë konferencën ndërqeveritare, konferencën e parë ndërqeveritare për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Natyrisht me urim më të madh që ajo të bëhet gjatë presidencës slovene pra së shpejti. Dhe duke pritur gjithashtu edhe përfundimin e zgjedhjeve në Bullgari, ashtu si se tha dhe kryeministri i Hollandës, i cili ishte Mark Rutte, i cili ishte në Shqipëri dje. What about you? En effet, comme la chancelière, quand elle a visité Tirana, a dit on travaille avec les partenaires à réaliser cette conférence, cette première conférence intergouvernementale plus tôt possible sous présidence slovène. Et ceci est toujours le cas et restera le cas jusqu'à obtenir cette conférence. Voilà, Do të mënizoj, ashtu si tha kancelarja që ishte për vizitë këtu, ne punojmë gjithë së bashku në partneritetet në mënyrë që konferenca e parë ndërqeveritare për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut të mund të realizohet brenda presidencës slovene dhe të jeni të sigurt që ne të gjithë po punojmë në këtë drejtim dhe shpresojmë që të bëhet. Voilà, on répond encore à une question, Peter, tu Do të ka dhe një acceptes? pyetje të tjetër? Zonja ambasadore, Jo, jo vazhdo. Ju thatë se... Vous battez pas, hein? Ju thatë se... Zonja ambasadore, ju thatë se mund të kemi një datë brenda këtij viti që ka do të thotë brenda presidencës së rradhës së Slovenisë. Si j'ai bien compris, vous avez dit que vous espérez avoir une date avant la fin de cette année, donc pendant la présidence slovène, pour la première conférence intergouvernementale. Tout le monde espère ça. Të gjithë ne shpresojmë të gjë. Shpresojmë, por çështja është mes Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut. Atëherë, nëse nuk zgjidhet problemi i Maqedonisë së Veriut me Bullgarinë, Shqipëria mund ta ketë këtë datë, qoftë edhe vetme? La question c'est que l'Albanie et la Macédoine du Nord sont ensemble. Si la Bulgarie et la Macédoine du Nord n'arrivent pas à résoudre leurs questions, est-ce que l'Albanie aura une date toute seule? La question, elle ne se pose pas pour le moment. La question qui se pose pour le moment, c'est travailler pour que pendant la présidence slovène, on puisse avoir cette date. Kjo çështje nuk shtrohet për momentin. Çështja që shtrohet për momentin është që për gjatë presidencës slovene të punojmë të kemi një datë. Voilà, nous allons rejoindre toutes les personnes qui se sont associées à nous et que je remercie. J'en profite là devant les micros pour les remercier publiquement. Je crois que c'est très important pour la mémoire de Korça et aussi pour la mémoire de l'Albanie en général d'avoir ce type d'événement. Tani do na pani do shkojmë të bashkohemi me të ftuarit tanë, të cilët i edhe një falenderoj, pyetje. të cilët i falenderoj. Zonja ambasadore, Dhe besoj që kjo përkujtim ceremoni të ndryshme të tilla janë Thank shumë të you very rëndësishme much, për Francën. faleminderit. On avait dit que c'était la dernière. E çfarë tha?